Mirëmëngjes për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Do të jeni shoqërinë time deri në orën 14 dhe nisim kështu së bashku me Shtypin e shkruar për të vijuar më pas me lajmet kryesore. Gazeta Shqiptare është gazeta e parë për ditën e sotme, titulli kryesor i saj: ankesa e pronarëve, ligji i ri na konfiskon tokat. Myrisht Vorpsi nga 900 milion euro fatura u ul në 93 milion, kreu i shoqatës pronësi me drejtësi, vlerësimi për dosjet e vitit 96 do të ankimojmë në gjykat, do na kompensojnë me malet e Shqipërisë në faqen 6. Nëna e migrantit djalin ma vran politët francez, kërkoj drejtësi, në duar kishte telat ngulur në mish. Florence Beqiri ndërroi jetë në spital e ëma shteti duhet të na sjell trupin nga Senat në këshiqi. Ky shkrim vjen i plot në faqen 4 të gazetës shqiptare. Breshëri plumbash ndaj çapjave. Truku autorët të lëvizën me një makinë identike si të komshiut. Breshëri plumbash ndaj çapjave, blindohet Elbasani, 4 grupe të Reneas dalin në terren në faqen 5 të gazetës shqiptare. Martin Camaj zbulohet dorëshkrimi për Gjergj Fishtë në suplementin Milosao. Protestat në janar bashan historin në Bashkitë e Mëdha në faqen 2, simbolika dhe historia e vërtete krishtlindjeve nga Ferdinand Samargji në faqen 8 dhe në faqen 9. Do të mund ta lexoni këtë shkrim të plot. Opinioni i ditës vjen nga Drita Hila në faqen 21. Qeveria mund të kopjojë Nanon dhe Berishën, por jo Michael Moore. Një tjetër opinion vjen në faqen 22 nga Rigels Lenja, Mladic, Prajlak dhe ardhme e Bosnjës. Këto ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare. Të nderuar shikues, do t'i rikthehemi edhe një herë në fund kësaj të përditshme. Shkojmë një herë këtë radhë tek gazeta Panorama. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: prish pronarët, kompensimi financiar, para me këste. Në 10 vjet, deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku denoncon vendimin e fundit të qeverisë. Pronarët po vidhen, do marrin vetëm 20% të vlerës së pronës së tyre në faqen 9. Sabit Brokaj u përgjigjet akuzave për helmimin e Enverit. Ishte me diabet që në 48-ën si i blini milaqet. Intervista flet kardiologu i njohur, pjesë e ekipit të mjekëve të diktatorit, protokolli që kemi ndjekur. Shtypi francez flet për vetvrasje. Nëna e Beqirit, djali kishte tel në trup, ma vran. Reagon kreu i Partisë Demokratike dhe presidenti Meta të sillet trupi sa më shpejt në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës Panorama. Eugen Bushpepa, fituesi i festivalit, shkon në Eurosong, redon Makashi në vendin e dytë në faqen 12. Durrës Dako miraton buxhetin me 4 vota nga Lëvizja Socialiste për Integrim në faqen 4. Breshëri plumbash, Ardian Çapja i shpëton atentatit në faqen 7, ngjarja që ka ndodhur dje në qytetin e Elbasanit. Helena Kadare, jeta me Ismailin, e adhuroi atë që bënte në faqen 14 dhe në faqen 15 të gazetës Panorama. Vath në vesh nga Edmond Tupja, gur në trast në faqen 21. Votimi në OKB as pro SBA-ve, as në linjë me BN nga Pëllumnako në faqen 20. Vendimi Trump për Jeruzalemin dhe vota e Shqipërisë, mban titullin opinioni nga Dritan Hoti, do të mund të lexoni të plot në faqen 20 të gazetës Panorama. Si ta shohim situatën e Shqipërisë në procesin e integrimit, nga Arseida Gjyli, një tjetër opinion ky, i cili vjen i plot në faqen 21 të gazetës Panorama, të nderuar shikues. Këto ishin titujt kryesor sa i përket të përditshmes Panorama. Do shkojmë këtë radhë tek një tjetër e përditshme, është radha e gazetës Koha Jon. Titulli kryesor: atakoi njëri në Shtetet e Bashkuara Edi Rama në faqen 3. 6 pyetje për ministrin Pandelim Majko në faqen 2. Kreu i LZK-s Dashamir Shejf, vota kundër SBA-s ishte gabim në faqen 4. Këngëtarja me famë botërore vlerëson kryemadhin, Grasi Monika bëjnë ndryshimin, flet Bebe Rexha në faqen 13. Do të mund të lexoni intervistën e saj. Buxheti i Durrësit, Lefter Koka, këshilltarët që votuar nuk përfaqësojnë qëndrimin e LSI-s. Ogerta Manastirliu, përmirësojmë çdo ditë cilësinë e shërbimit për fëmijët në faqen 14. Intervista me profesor Zef Çobën dhe shoqatën e tij, miqtë e muzikës Rozafa Expression në faqen 15.
Ministri Klosi rregulla të reja për mjedisin në faqen 14. Kapet në Shtetet e Bashkuara vrasësi i policit në Lazarat në faqen 16 detajet. Po krijohet policia politike e rilindjes nga Yllim Mënjani në faqen 17 të gazetës Koha Jon. Këto ishin titujt kryesor sa i përket të përditshmes Koha Jon të nderuar shikues. Shkojmë të radhë tek një tjetër gazetë. Është radha e gazetës Tema. Titulli kryesor i kësaj të përditshme. Historia e përplasjeve Berisha, Donald Liu dhe betejat e forta në emër të padrejtësisë, pse sulmohet ambasadori amerikan në faqen 4 dhe në faqen 5 të gazetës Tema. Armët kimike dhe Jeruzalemi njihuni me pacipsinë monumentale të ca aktorëve të sotëm politik në Shqipëri në faqen 3. Mjeku nuk pranon të shkoj në Peshkopi, unë më të lehtë kam të mësoj gjermanisht se sa gegrisht në faqen 7. Ekonomisti shqiptar me pseudonimin Borels që propozonte në vitet 30 vendosjen e taksës së beqarve në faqen 11 të gazetës Tema. Meta kë përfaqëson me fletrufen ndaj qeverisë së Shqipërisë në faqen 3. Nga antena brenda familjes, Fevzo shpjegon këndvështrimin e shërbimeve sekrete për Jeruzalemin, kush janë 10 kompanit me fitimet më të larta në Shqipëri në faqen 6 dhe në faqen 7 të gazetës Tema. Amerikën që e duan larg byes së tyre është shkrimi nga Mero Baze, në faqen 8 vjen i plot. Vota për Jeruzalemin si vazhdimi protestës për krye prokurorin nga Alfred Peza, në faqen 8 dhe në faqen 9 të gazetës Tema. Nga Andi Bushati, mos e kryqëzoni Ramën në Jeruzalem për reagimet qesharake të Metës Berishës e opozitës në faqen 9. Këto të nderuar shikues ishin titujt kryesor të përditshmes Tema. Ne do shkëputemi tani për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak minutash. Sërish drejt për së drejti të nderuar shikues për të vjuar me shtypin e shkruar, është radha e gazetës Sot. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: SBA shënjestron ish ministrat e Berishës, FBI zbarkon në drejtorinë e pastrimit parave, kërkon të dhëna mbi transaksionet bankare ndër vite. Zbardhen udhëzimet e Euralius, ja si do të hetohen dhe ndëshkohen gjyqtarët, në fokus emrat e denoncuar për afera korrupsioni. Pra pas kenat, ja pse Ilir Meta po tenton të bëj për vete Trump, presidenti syt tek ambasadori që do zëvendësoj Donald Liun. Socialistët i përgjigjen Metës për letrën drejtuar Donald Trump, po tenton të duket pro-amerikan. Vota në OKB atribut i qeverisë, në faqen 4 dhe në faqen 5. CIA jep detaje ja si zhvilloheshin operacionet për futjen e agjentëve në Shqipëri. SBA dyshime mbi britanikët për marrëveshje me grekët e jugoslavët, në faqen 12 dhe në faqen 13 të gazetës Sot. Këshilltarët bashkiak braktisin LSI-n pas Tiranës, rrjedhje votash në Durrës, Korçë, lushnje panik në partinë e Monika Kryemadhit në faqen 7. Shpërthen rivaliteti PD-LSI për dominimin e protestave, Basha tur takimesh në bazë për mobilizimin e militantëve në faqen 6. Vetingu komisionerët zbarkojnë në spitale, hotele, shkolla private e dyqane për të kontrolluar shpenzimet e gjyqtarëve dhe prokurorëve në faqen 8. Artistët e jashtëm në teatr trajtohen si sklever, ku Mbaro na financon sa për qera sale, flet Rozi Kostani në faqen 18. Nga Sokol Kushta duka të mos kandidoj për president, arbitrat një bande organizuar në faqen 20. Komentet dhe analizat vinë në faqen 16 dhe në faqen 17 të përditshmes së Sot të nderuar shikues, kushtetues në ligjërime, kanunor në veprime nga Bardhyl Bejko. Na duhet një opozit që të bëjmë opozit nga Palinito, nga Yqmet Zano, Çamëria në fokusin e Wilsonit. Këto ishin titujt kryesor të përditshmes së Sot të nderuar shikues. Nga gazeta Sot ne do të shkojmë këtë radhë tek një tjetër e përditshme, është radha e gazetës më të madhe sportive në vend, Panorama Sport, titulli kryesor: pasi Leruçi refuzon FSHF-n kam frikë se më elmoni, zbulohet mesazhi i legjendës vlonjate, mos ma bëni si Petronini Luarasi.
Replika i sulmuesit të shquar pas ftesës në mbrëmje nga latë federatës, falemderit, por nuk ju servilosem dot, në faqen 4. Barça ka fshor Realin dhe prek titullin në Spanjë, asist me një këpucë Messi kalon Ronaldon, Zidane bën mea culpa, tani do të masakrojnë, Moviola goli 3 duhe anulluar, Suarez injoron madrilenët, nuk janë rival për ne, në faqen 13 dhe në faqen 15. Juventusi thye në Romën, dështojnë Interi e Milani. Nga faqe 16 deri në faqen 19, trejet më të fundit nga Seria A. Demi e blindon në stol, Starova ja plani Mercatos nga Partizani në faqen 2, Skënderbeu, Daja, Kuksi penguim i madh për 2017 në faqen 5. Moviola e Jeminit, arbitrat viti mbyllet me 2 penaltit pa qëna në faqen 8. Vllaznia 2 titular drejt largimit, Atsina dhe Orelesi pritet të prishin kontratën, blokohet Edon Hasani në faqen 3. Kastrioti kampion Dimri, Bin Tomori, Apolonia thyet në Pogradec, Dinamo rigjen fitoren në faqen 9 deri në faqen 12 të gazetës Panorama Sport të nderuar shikues. Këtu kemi përfunduar edhe me të përditshmen Panorama Sport, do të rikthehemi edhe një herë në fund gazetës shqiptare të nderuar shikues. Titulli kryesor, ankesa e pronarve, ligji i ri na konfiskon tokat. Intervista e Mirshit Vorpsit, nga 900 milion euro, faktura ul në 93 milion. Kreu i shoqatës pronësi me drejtësi. Vlerësimi për dosjet e vitit 96 do të ankimojmë në gjykat, do na kompensojnë me malet e Shqipërisë në faqen 6 të gazetës shqiptare. Nëna e migrantit, djali ma vran policët francez, kërkoj drejtësi, në duar kishte tela të ngullur në mish, Florence Beqiri ndroi jetë në spital e ëma, shteti duhet të na sjellë trupin në faqen 4 të gazetës shqiptare. Breshëri plumbash ndaj qapjave, blindohet Elbasani, 4 grupe të Reneas dalin në terren, truku autorët të vizën me një makinë identike si të komshiut në faqen 5 të gazetës shqiptare. Në suplementin Milosao, sot do të mund të lexoni Martin Cama e zbulohet dorëshkrimi për Gjergj Fishtën. Nga opozita protestat në janar, Basha nis turin në Bashkitë e Mëdha në faqen 2. Simbolika dhe historia e vërtet e Krishtlindjeve. Mban titullin shkrimi nga Ferdinand Samargji, do të mund të lexoni të plot në faqen 8 dhe në faqen 9 të gazetës shqiptare. Shohim dhe opinionet e ditës në gazetën shqiptare, i pari vjen nga Dritan Hila në faqen 21, qeveria mund të kopjojë Nanon dhe Berishën, por jo Michael Moore. Opinioni tjetër vjen në faqen 22 nga Rigels Lenja, Mladic, Prajlak dhe ardhmja e Bosnjës. Këto të nderuar shikues ishin titujt kryesorë sa i përket shtypit të shkruar shqiptar. Ne tani do të shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak me edicionin informativ.